Ushtri Karkalecash kanë pushtuar qytetin e Manderas, kryeqendra e rajonit, me të njëjtin emër në kufi me Somalinë dhe Etiopinë, e kjo pikërisht në kohën kur zona përballet me thatësira shkatrimtare. Autoritetet vendase thonë se re të tëra Karkalecash kanë errësuar qiellin, ndërsa banorët nuk po marrin ndihmë nga qeveria, po vinë tufa-tufa nga shkretë të tjera, shprehen banorët. Nuk dim se si të përballemi me to. Zyrtarët flasin për një tufë shkatrimtare insektesh që mbjell kaos kudo ku kalon. Ata kërkuan nga qeveria që të veprojë shpejt me spërkatje nga ajri. Nëse kjo nuk ndodh, murtaja e Karkalecëve, siç e quajnë, do të prek të gjithë rajonin e gjunjëzuar nga thatësirat dhe do të shkatrojë kullotat e mbetura për blegtorët. Karkalecat e shkretëtirës u raportuan për herë të parë në Mandera në dhjetor të 2019-s, duke shkaktuar krizën më të keqe të këtij lloji që rajoni kishte parë në 70 vjet. Në 2020-ën, pjesë të ndryshme të Kenjas u goditën nga një valë e dytë e insekteve që po torturojnë banorët.